لا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Qëllë uniti të ta kuptoni, o besuot, o zbesuot, rrugdaljet jetën nuk ka, gjenetit dhe gjeneni egzistajnë. Mos bani pengesa në këtë drejtim, pengesat dhe zoti dhe të largohen, po është koha e përmirësimit e jo e shkatërimit. Ej, me goj hapur, pas ka me to sërbi, i a thonë kush është, Ai Selmano Kadiri, i atë i sot, jo se kemon jo vizem, e rëzë në sodo në vrau, o vëqatë mi i shkerste. Mirë po, dikush me ngrit aktakuz dhe me qujt ushtrinë shtrimtare të Kosovës, organizatë kriminale, Këton nuk e bon kabul asni shqiptar e asni muslimon në qëtë tokë të zotit. Se bon kabul. Ai që e bon kabul qëta, ai nuk është as muslimon, as nuk është shqiptar. Ai që e bon kabul me besu edhe me pranu që ushtria shlirimtare e Kosovës është organizat kriminale, ai gjithë shka mundet bukon për që dyja të sështë. As nuk është muslimon, as nuk është shqiptar. As nuk kem kërkoj falje, mu mund këtu nacionalitetet tjera, nuk kemi ty të regu as nacionalizm, as patriotizm, mirë po, ushtria është njërimtare e Kosovës, është populli i Kosovës, i cili ja ka këthy pushken, zulumit shkart, i cili na ka bo zulum për 100 vite, këj popull, o lodhmo, mu liru për i robnis shkart, ja ka këthy pushken, qysh kemi ditë, E sa kemi dit, e sa kemi pas mundësi. E di pse kam shku në luft, e di pse kam lanë me dine në shajt, e pse kam lanë grunë dhe thmine vegjel, në vend huj, pa familje, e kam lanë, e di pse e kam lanë, edhe e marë në Stambol, e në Tiran, e në Bajramcër, e në Koshar. Prej me dine? Po, prej me dines. Pse s'pata e gjelë me dek, Por e di pse kam shku. Andaj, vëllahi, nuk i bipishmani, derin kiamet, sa i bipishmani që jam azgjeru shumë. Po unë vjeket që ku në të kontribu hala ma shumë, që ka kontribu burrat e më dhej. Aki, partizan... Mirë po nuk e borte. Jo për diçka, por një prej qëllime pse nuk e borte, kam dëshirë mi u tregu njerëzve se kjo shaj prej luftës cilën do të ka kalu kjo popull, edhe UÇK-ja unë mendoj se është një ndër projektet vendimtare më të lartësume të popullit shqiptar. Njëtin hoqë kemi pyet për shembull për luftën në Kosovë. A bën na luftojmë krah për krah me UÇK-n në Kosovë? Thot Shehu Rahimullahu Teala, ata e ndin veten musliman? I kemi thonë po, gjithsesi. Nëse ata thirrën në fe, a e pranojnë fen? U kemi thonë po, se Daveti po tregon se kush bëhet Davet, po pranon Davetin. Generalisht është, po flasin për çdo kënd. Tha, përderi sa është kështu, ata janë besimtarë musliman, bënd të luftohet së bashku me ta. Selam aleikum. Aleikum selam. بسم الله الرحمن الرحيم الله إلا تنظروها ثوت كل نفس ضائقة الموت جدا شبير دا تشيان بدكين كذا ثانيا الله إنا لله وإنا إليه راجعون نيمت الله ذاتي دا تكثهمي أتهير كو يمي بران غرمينس نأوذزون نروغن تريومفت نروغن إليريس نروغن إلومتريس نكتبات دا نباتن تيتر الله أكبر Selamu alaikum wa rahmetullah. Selamu alaikum wa rahmetullah. Ti dhe shoku si dhe? Më rëqen pas ke bëllë. Po, mashallah, i kuet, i sa kena atje ble.
die Waffen waren für mich willkommen, wo der Krieg da war. Und wo die jetzt Serben weg sind, also die sind für mich unnötig. Und ich kann nur sagen, ich bin froh darüber. I am happy, dass ich die Waffen abgeben muss. Jetzt ist vielleicht die Zeit für etwas anderes.